Pas tri ditësh është gjetur shkaku i helmimit të banorëve të njësisë administrative Gjoricë në bashkinë e Bulqizës. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë dhe në bashkëpunim me drejtorinë rajonale të AKU-s kanë bërë të mundur zbardhjen e plot ligjore të këtij rasti. Nga veprimet hetimore ka rezultuar se për shkak të montimit të një tubi plastik, nga 64 vjeçari Kadri Muça, administratori një heci privat në fshatin Tuçep, që ndodhet mbi fshatin Gjoricë, uji i pishëm i fshatit Gjoricë është përzier me ujrat e zeza dhe kjo ka shkaktuar helmimin nga uji të 10 banorve që prej 3 ditësh kanë kërkuar ndihmë mjekësore. Për 64 vjeçarin Kadri Muça ka filluar procedimi penal në gjendje të lirë për veprën penale ndotja e ajrit, e ujrave dhe e tokës. Që prej së shtunës, 10 banorë të Gjoricës përfunduan duke kërkuar ndihmë mjekësore në qendrën shëndetësore të kësaj njësie, atë të Shupenzës dhe Spitalin e Bulqizës, pasi kishin të vjella dhe diare si rezultat i konsumimit të ujit të ujësjellësit. Për rastin, gazetariun Enver Doçi mori edhe një prononcim drejtorit të njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Hasan Koleci, i cili sqaron edhe masat që janë marrë rreth kësaj ngjarje. Pas njoftimit, më njëherë grupi i punës i kryesuar nga mjeku epidemiolog që ndodhet në Bulqizë me gjithë grupin e punës, kanë shkuar dhe kanë marrë analizat e ujit pishëm në depo dhe në 3 raste tek familjarët. Me datën 3 qershor, na është njoftuar që në shtëpijat e fshatit Gjoricë ka edhe familje të tjera të infektuara me ujë dhe aktualisht ujit ka dalë sipas analizës të laboratorit në Bulqizë, ka dalë ndotur. Për këtë, nga ona jonë është bërë njoftimi për ndërprerjen e ujit të pishëm deri në analizën e plot të ujit në këtë zonë. Qendra shëndetësore me mjekun ka qenë në dispozicion të plot edhe me ndihmën e shpejtë që është dhënë edhe nëpërmjet të qendrës shëndetësore në Shupenzë, e cila ka kapacitet më të madh se sa qendra shëndetësore në Gjoricë. Nga ana jonë janë bërë të gjithë njoftimet edhe në sistem në të gjithë përcaktimet ku është përgjësia dhe janë morë masat të më njëheshme nga ujësjes i Bulqizës duke bërë ndërprerjen dhe dizinfektimin me klor me qëllim që të ketë një ujë të pishëm të vlefshëm. Për këtë, njësia vendore kujdesit shëndetësor e Bulqizës ka morë masa edhe në inspektimin e të gjithë qendrave të tjera, si në qytet, ashtu edhe në fshatat të rreth. Aktualisht, kanë qenë të infektuara 14 veta në Gjoricë, 3 veta në Shupenzë dhe 2 në qytetin e Bulqizës e kanë qenë në spitalin. Të tjera infektime, nga data 4 nuk kemi njoftuar për të rritje të kësaj pune. Ndotja nuk është në lartësinë sa shtuhet, ka një ndotje ku në fshatin Osten janë përzier ujrat e zeza me ujrat e bardha. Për këtë është ngrit një grup hetimor që po bën verifikimin në vendngjarje ku ndodhet. Janë ndërprerë ujt në Gjoricë, është ndërprerë totalisht me njoftim zyrtar. Ka shkuar klorifikimi sipas ligjit që ka drejtori i ushqimit, që ka edhe detyrën e vetën, dhe është bërë dhe në analizën që do të vije ditën e tetë, jepet njoftimi se si ka ndarë analizat e ujit pishëm dhe do të jepet edhe momenti që pihet ujit apo mos e ti pishëm.